Zotë Osmani, falënderit që erdhët në studio. Faleminderit për ftesë. E dëgjuam kronikën e parë, deklaratën e ministrës Jankulovska, e dëgjuam edhe deklaratën e zëvendësit të saj zotit Xhelal Bajrami. Duket se nuk i keni çadra drejt as me Jankulovska, as me Bajrami. Çfarë po ndodh? Jo, shifni, ne dje në fakt kishim edhe për këtë arsye një mbledhje të jashtëzakonshme të kryesisë qendrore të partisë për të bërë një evaluim edhe një rekapitulim të gjitha saj atyre ngjarjeve që kanë ndodhur nga 12 prilli, momenti i vrasjes së pesë fish në Smilkoz, prej procedurave të hetimit, aksionit të fundit për kapjen e të dyshuarve dhe reagimeve të qytetarëve kundrejt këtyre ndodhive. Atje u dhanë edhe një raport i detajuar për gjitha këto faza të këtij procesi, por edhe vlerësimet e anëtarëve nga kontaktet që kishin edhe me familjarët e atyre të cilët ishin subjekti këtyre aksionit, por edhe si ai qytetarëve dhe anëtarëve të partisë për shtypjet e tyre. Dhe cilat ishin konkluzat? Konkluzat në bazë të informacioneve që i kemi, por edhe në bazë të përshtypjeve nga qytetarët janë se ne BD-i përsëri konfirmon qëndrimin se vrasja e pesë fish në Smilkovës ishte një vrasje makabre, një vrasje e rënde, e cila dëmtoi edhe ishte një dhimbje e madhe edhe për familjarët, por edhe për gjithë qytetarët e Maqedonisë, konfirmoi qëndrimin edhe vetë, por edhe gjithë qytetarëve shqiptar se duhet patjetër të kapen dorasit e kësaj vrasje të rënd, ata të identifikohen me emër dhe mbiemër dhe të drejtohen organeve drejtësisë për të marrë dënimin e merituar, konfirmoi qëndrimin se BD-i do të garanton transparencën e procesit dhe do të garanton që asnjë qytetar shqiptar nuk do të fajsohet nëse ose cili do të qytetar i Maqedonisë nuk do të fajsohet nëse nuk ka dëshmi për këtë. Në gjatë mbledhjes së djeshme në fakt bëm një analizë kronologjike të çdo dite nga 12 prilli deri më sot për të analizuar çdo sekuencë të ndodhive për të vlerësuar nëse ka pasur ndonjë devijim të këtij procesi, nëse duhet reaguar. Osmani, pa dashur ta përbuzim mundin që e kemi dhënë ju atë në strukturat e partisë me orë të tëra, megjithatë këto janë gjëra të cilat dihen tashmë botërisht. Deklarata e zonjës Jankulovska dhe pjesërisht edhe e zëvendësit të saj tregon se diçka nuk funksionon si duhet. Ju po flisni këtë që e thatë në fillim, sikur se ju të jeni jashtë qeverisë dhe mos të jeni participient në qeveri. Ajo pa pasur fakte, e shpallë dhe verdiktin për fundimtar se ata janë njerës radikal islamik. Ju po thoni diçka tjetër. Pas vrasjes së pesë fish në Smilkoz, ju e dini që u formua një grup operativ në nivel të ekspertësh në cilin participonin edhe shqiptarët edhe maqedonësit. Sa shqiptarë keni pasur? Shqiptarët që janë në Ministrinë e Punëve të Mbrendshme dhe ekspertët që i kemi kanë participuar. Cilë shqiptarë, zotë Osmani, sepse ne para dy javësh kemi pasur disa kronika të investigimit. Jo, mos jetë debati në bazë të spekulimeve të cilët janë bërë nëpër media ose nëpër opinion. Mloni tregoi opsionin ose versionin e vërtet të ngjarjeve. Pas vrasjes së pesë fish, policia për dallim nga eksperiencën tonë që e kemi të kaluarën nuk reagoi ditët e para për shkak mungesës së fakteve për t'reaguar. Nuk reagoi ditët e para, mediat janë bastisur edhe 200 shtëpi. Jo, nuk është e vërtetë. Është e vërtetë. Po, domethënë nuk është e vërtetë. Jo, ta pastrojmë këtë, është janë bastisur edhe 200 shtëpi. Nuk është e vërtetë. Leoni ta shpjegoi. U formua grupi operativ në nivel ekspertësh 20 ditët e para, në cili punoi në terren për të caktuar pista të mundshme se kush mund të jenë dorasi. Të gjithë shqiptarët, nuk ka shqiptar i cili nuk don që të gjinden me emër dhe mbiemër vrasit e liçenisë. Dhe ju si parti besoni kësaj piste? Shifni, në momentin kur grupi ekspertësh ose pjesa operative i propozon udhëhecis politike në ministri se ekzistojnë dëshmi për një pistë të mundshme, ju atëherë duhet të vlerësoni se a do të veproni më tutje. Dhe? Udhëhecia politike ka lejuar kapjen e atyre për të cilët ka dëshmi biologjike, materiale, mirë po me dy parakushte. Dy parakushte të cilët BDI ka dhënë është nuk lejoj, mos do të ketë tolerancë zero për përdorim dhune gjatë kapjes së tyre, edhe nuk do të lejojmë që asnjë i dyshuar të mbahet në polici një minutë më tepër se sa është e nevojshme për zbatim. Megjithatë, kjo nuk kupton se Bashkimi Demokratik për Integrim u beson fakteve të cilët i prezantoi Jankulovska. Jo, udhëhecia politike
politike, ju beson fakteve, nuk, në fakt, faktet prezentohen nga grupi ekspertëve. Në Ministria Politike, për thoni, për këtë keni fjallë? Flas për dy partit politike të cilët udhëheqin me qeveri. Po, atë për thoni, atë më prefendim, po, atëm, do me thonë, vë dhjaj, ju beson fakteve. Dëshmit i japin ekspertët në ministrin. Ata mund t'jen të vërteta, ose mund t'jen të pavërteta. Për ato vlerëson gjyqi. Do me thonë, në bas të dëshmive të vetme, të cilët ekspertët i kanë dhënë, si materiale biologike, për dëshmit për gjimit, është aprovuar një operacionit tilë me këto dy parakushte që nuk guzon të këtë dhunë dhe nuk guzon të bëhen më tepër se një minut ata të cilët për cilët nuk ka nevoj më tepër. Aksioni ishte i tilë. Ne kemi në çdo aksion kanë marrë pjesë policë shqiptar, bile në aksionin më të madh në cilin është kapur pjesa është sekuestruar municioni më i madh, është udhëhequr nga një municion zoti Osmani, janë sekuestruar telefonat celular dhe kartela. Në atë shtëpi në cilin është sekuestruar armatim udhëheqësi i operacionit ka qenë shqiptar. Ne kemi kontaktuar dhe operacionin? Ne kemi kontaktuar edhe me policë, të cilët kanë marrë pjesë në operacion dhe në asnjë moment nuk janë tejkaluar kompetencat e policisë. Shqiptarët nuk duhet të dalin në mbrojtje ende pa u konfirmuar dëshmit. Mendoj se është gabim paragjykimi që u bë i prononcimit politike të Ministrisë Punëve të Mbreshme se ata janë vrasit dhe u caktua motivi. Ky është vlerësimi. Atë gabim po e përsërit janë Pullovska, edhe sot e përsërit. Po mbetet përgjegjësia e tyre. Ne si parti, domethënë cilsoni edhe prononcimin e saj të sotëm e cilsoni si gabim. Ne si parti politike kemi vlerësuar se në bazë të dëshmive duhet të miren ata që dyshohen pa dhunë dhe pa u mbajtur më tepër, kurse motivin dhe fajsin duhet të vlerësoj gjykata. Ata janë të pafajshëm përderisa gjykata do të vendosë se janë të fajtor ose jo. Për momentin janë të dyshuar në bazë të dëshmive të cilët i jep grupi i ekspertëve në Ministrinë e Punëve të Mbreshme. Por këtë nuk e thotë partneri juaj i koalicionit. Ata do të mbajnë përgjegjësinë politike nëse nuk dëshmohen faktet të cilët i prezanton grupi i ekspertëve në Bashkimin Demokratik për Integrim të Mbreshme. Atëherë Bashkimi Demokratik për Integrim si lejon këto divergjenca. Roli i Bashkimit Demokratik për Integrim është të mundson të jep kontributin e vet në zbardhjen e rastit, për shkak se ne nuk lejojmë që shqiptarët të mbetet vara kolektive për një vrasje të tillë. Nën dy, mos lejojmë të ketë dhunë, dhe ju e dini që nuk ka ndodhur dhunë përveç një rast në gjykatë të Shkupit ku është sulmuar nga njerëz të cilët kanë qenë prezent motra dhe vëllau dhe ata po identifikohen se kush janë ata të cilët kanë qenë prezent në gjykatë dhe kanë sulmuar. Po unë ju garantoj se gjatë aksionit të njësisë për intervencat shpejta nuk është bile rastësisht, mund t'ju tregoj një rast konkret, njëri prej policëve i cili ka qenë në aksion është edhe miku im, i cili tregon se pas arrestimit të njërit prej të akuzuarve, është dëgjuar thirrja e zonit, është liruar nga prangat, për të falë sabahun dhe pastaj është marrë prapë. Kjo është vetëm një shembull se si ka qenë trajtimi i policisë dhe këtë e dëshmojnë edhe familjarët e të akuzuar. Nuk kemi edhe shumë kohë. Partneri juaj i koalicionit prej 1 majt sjellët me një triumfalizëm. A nuk e dëmton kjo sjellje e vëmëros Bashkimit Demokratik për Integrim në rastin konkret drejt për së drejti dhe gjithë shqiptarët? Dhe e dyta, a nuk është në përkëmbje e dinjitetit shqiptar që të bastisën rreth 200 shtëpi dhe më në fund të arrestohen vetëm 5 apo 6 apo 7 persona? Dhe edhe një pyetje të parë, është e mbani mend, ju lutem. Si është e mundur për një çështje kaq serioze që keni diskutuar mbrëmë në kryesinë e partisë, mos të marrë pjesë zëvendës ministri i punëve të brendshme? Ta është ju tregoj për gjithë. Me ratë, lutem. Fillimisht, unë thash edhe në fillim, nuk ka shqiptar i cili nuk është interesuar të zbardhet me emër dhe mbjerë. Lutem, mos të i përsërisim gjëra që i kemi thënë. Në më thonë, të gjithë janë të interesuar të zbardhen. Edhe ekipet shqiptare, edhe ekipet maqedone, në kuadrat Ministrisë Punëve të Mbreshme kanë punuar në teren në identifikimin e pistave. Janë dhënë dëshmi të cilët mund të jenë të vërteta ose të pavërteta, ata do të verifikojë gjykata. Mund të miret një numër të cilin do të vlerëson Ministria e Punëve të Mbreshme se mund të japin informacione të duhura. Me rëndësi është që ata mos përdoret dhunë tek ata gjatë arrestimit, edhe mos mbahet më tepër. Nuk është përdor dhunë gjatë arrestimit. Dy raste e thatë pak më parë, tani është kontradiktë. Në godinën e gjykatës do të identifikohen se kush janë edhe ata që kanë përdorur dënimin e merituar. Është një aksion për 800 ministri, si është e mundur mos marr? Kjo dëshmon një seriozitet kundër partisë. Jo, ajo është mënyrë
natyra e veprimit të partisë dhe strukturave strukturave të saj. Ne kemi komunikim të përditshëm me strukturat tona në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Roli i mbledhjes së djeshme ka qenë që kryesia qendrore të vlerëson situatën politike dhe zhvillime. Po ju pa pasur njeriu tuaj që është në dinastër si keni mundë. Ne kemi pasur gjitha informacionet, ne nuk kemi lejuar që 3 ditë pas vjen dikush edhe të na informon për ndodhi, për shkak se kemi qenë të informuar sekond për sekonde gjatë çdo ngjarjes, për shkak se kemi tentuar të kontrollojmë situatën. Do ta kesh përdorur një refren një këngë shqiptare. Pika më dopt në moralin shqiptar është motra. U arrestuan 4 vajza, 3 vajza, 3 dhe një nan. Ato u dërguan në gjykat nga policë meshkuj. Do me thënë, ishte një paraqitje që nuk ka ndodhur nga viti 1990 e këndej. Nuk po flas për periudhën para 90-s, sepse edhe nuk... Për shqiptarë. Për shqiptarë, natyrisht. Shifni, defilimi... Pse lejoni që partneri juaj i koalicionit të talët me dignitetin e shqiptareve në rastin kongë? Po është talje? Fillimisht, mos të paraqitoj me motive të një veprimi... Po talje? Me një veprimi të tilë. Defilimi i burgosërve ose të arrestuarve para kamerave është një praktikë papëlqyeshme për ne, por që praktikohet në Maqedoni 10 vitet e fundit. Nuk është e vërtetë, jo selektive. Prej ardhes së Nikola Gruevskit në pushtet ne kemi parë një mori arrestimesh para kamerave. Natyrisht në asnjë rast ne nuk kemi hasur që femrën ta shoqërojnë dy meshkuj. Unë nuk dua të arsyetoj atë veprim. Është i papëlqyeshëm edhe është për të dënuar. Mirë po, ke raste të tilla ka ndodhur edhe në aksionin Syri i Gjarprit, kur u arrestuan një numër i madh i grave maqedone, ose me Marimanga e ish A1, kur arrestuan një grua shtatzone e cila humbi fëmijën. Me gjithë ata nuk janë shoqëruar meshkujt. Jo, i kanë shoqëruar meshkujt, ne i kemi parë edhe videot. Kjo nuk e arsyeton kët veprim policisë, por është veprim jo selektiv i policisë, i cili duhet korrigjohet në të ardhmen që ata të cilët nuk janë të dënuar nga gjyqi nuk duhet paraqiten në opinion. Kjo ndodhe dhe në vendet fqinje, kur paraqiten të burgosurit para kamerave, edhe gjyqi pa vendosur për fajsin e ti. Tre pyetje që ju lutëm të më përgjigjeni shumë shkurt, se s'kemi edhe shumë kohë. Pavarësisht se nuk e dim se kush ishte organizatori i protestave të ditës së premte, ndodhi një fenomen i pazakont, i papartë deri më tani. Mm-hmm. Për herë të parë goditet një subjekt politik, në rastin konkret, Komuna e Çajirit me gjatë përfaqësuese Bashkimit Demokratik për Integrim. A nuk është ky fakt trishtues? Jo, do t'ju tregoj pse nuk është trishtues. Fillimisht protestat janë legjitime. Qytetarët kanë drejt të tregojnë mbledhjen e tyre për çfarë do vërejtje që kanë ndaj veprimeve të pushtetit. Protesta e djeshme u kidnapua nga disa persona të cilët tentuan të japin konotacion politik pikërisht me sulmin ndaj komunës Çajirit. Unë jam i sigurt se gjithë ata të cilët protestuan dje janë e dënojnë vrasjen, kërkojnë zbardhjen e rastit, ata vetëm kërkojnë, askush nuk ata protestuesit kërkojnë vetëm mos lejohet montim ose që të pafajshëm të përfundojnë në burg. BDI garantojmë para opinionit se nuk do të lejojmë që asnjë shqiptar të dënohet i pafajshëm. Këtë kemi dëshmuar edhe me rastin e Sopotit, kur e kemi rikthyer procesin 7 vite pas, garantojmë shqiptarët me plot përgjegjësi se nuk do të lejojmë një montim të tillë. Ju po flisni se nuk do të lejoni që shtrembërohet procesi megjithatë Haki Aziri për 5 ditësh nuk dihet se ku është. Jo, e dim fillimisht ne mund informacionet që i kemi është se ai nuk është në asnjë institucion shtetëror, kontakton me familjen dhe me vullnetin e tij bëhet i paditur, ato do duhet ju çartësoni me familjarët ose familjarët me këto veçmë janë familjarët po thonë se është në organet e janë relacione private. Informacionet tona se nuk është as në Ministrinë e Punëve të Brendshme, as në gjykatë, është i liruar, kontakton me familjen dhe me vullnetin e tij është atje. Dhe pyetja e fundit. Të premten pati një dëshmim mjaft interesante. Artan Zendeli thotë se ka qenë dëshmitar i vrasjes. Shifni, krejt këto janë tash spekulime të cilat mund të bëhen në për rrugë, të cilat vetëm mund të defokusojnë opinionin, mund të manipulojnë opinionin, këto janë momente të ndihshme, ne duhet të lejojmë që organet të përfundojnë punën. Ne do të bëjmë çdo gjë që është e mundur të identifikohet kush janë vrasësit e vërtet dhe në një proces transparent dhe juridik gjykatat vendosë kush janë fajtorët. Garantojmë edhe njerëz shqiptarët se nuk do të lejojmë proceset
konsultuara, por do të japim kontributin maksimal për të identifikuar kush janë me emër dhe mbiemër. Nuk lejojmë bardh kolektive ndaj nëse dhe partneri juaj i koalicionit që ka tradhuar në këtë aksion. Do të mbajnë përgjegjësi. A do të thoni lam të mirë Greskë? Do të mbajnë ato përgjegjësinë politike. Ne në bazë të dëshmive kemi lejuar një aksion të tillë, mirëpo prejudikimi ose mos respektimi i prezumpcionit pafajësisë ose deklarimi se janë ato vrasës ose bëhet fjalë për radikalizëm islamik ende pa e konfirmuar gjyqi, mendoj që është i gabuar dhe nëse nuk del ashtu, përgjegjësinë do të mbajnë ata të cilët e kanë deklaruar këtë. Zoti Osmani, faleminderit që ishit në studio. Faleminderit edhe ju.